Për të pak të ntrevjet, siguria nuk ishte tem për të cilën vendvendosja dhe LDK ishte në njërën anë. Madje në jo pak rast, televizia e opozitës i nxori të lashe serioze lidhjes së qeverisë saqë kryetari i kësaj të fundit thashte se po i kërcënoi edhe jeta. Po djevesh, zotë Agim Veliu. Raportet me këtyre dy partive ndryshuan saqë tashti kur përfaqësuesit e tyre po negociojnë për atë se qysh do menaxhohet siguria dhe sundimi i ligjit në mandatin e tyre pasi dolën mirë në zgjedhjet e 6 shtetorit, disponimin e kanë në nivel të lartë. Takimi i sajentës që ishte i katërti në përpjekje për të harmonizuar planin e ekzekutivit përfundoi me dakordimin në lidhje me disa çështje kyçe përfshirë dhe themelimin e zyrës shtetërore të hetimit. Komponenta e parë do të jetë lufta kundër krimit të organizuar, komponenta e dytë do të jetë hetimi i krimeve të vjetruara dhe sidomos krimeve politike, komponenta e tjetër do të jetë lufta kundër korrupsionit dhe komponenta e fundit që ka të bëjë me këtë zyrë do të jetë komponenta e sundimit ligjit në aspektin antikorrupsionit dhe verifikimit pasurisë. U tha se në këtë takim u fol edhe për sigurinë e jashtme atë të brendshme e vettingun. Në këtë mbledhje nuk u shfaq nën kryetari i LDK-s Lutfi Aziri, për të cilën u raportua se do të jetë krye negociatori i partisë së tij. Zoti Aziri është nën kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, një njeri shumë proaktiv dhe i cili po ashtu ka rolin e vetë dhe në mënyrën se si Lidhja Demokratike e Kosovës i trajton çështjet. Një ditë më parë, barësit e listave zgjedhore të këtyre dy partive u takuan, por Arbengashi tha se nuk di asnjë detaj për muhabetet e së mërkurës mes Albin Kurtit dhe Vjosa Osmanit. Sidoqoftë, ai deklaroi që të paktën për një gjë, VV duhet t'i bindet LDK-s. Bëhet fjalë për vazhdimin e mandatit të gjykatës speciale, institucion ky i drejtësisë që pas 9 muajsh mbush 5 vjet, pra se u themelua me vendim të kuvendit të shtetit. Dy partitë kanë dallime të thella në lidhje me funksionimin e saj. Për ne këto dhoma duhet të ekzistojnë dhe duhet ta kryejmë punën e vet dhe besoj se blen e njëjta gjë edhe për lëvizjen e vetëvendosjes, sepse tashmë është një proces i dakordsuar vendor dhe ndërkombëtar dhe kthem brapa nuk ka. Tema të ardhshme për të cilën LDK e VV do të diskutojë me grupe punuese është kultura.